Përshëndetje. E dim të gjithë se ankthi është një mënyrë normale e trupit ton për të përballuar rreziqe apo diçka që percepton trurin që është e rrezikshme. Por ndonjëherë ndodh që ai e percepton këtë situatë na fut në stres pa qenë të rrezikuar nga asgjë. Menaxhimi i duhur i stresit apo i ankthit na bën ne që të marim masa paraprake që ta kalojmë me sukses këtë çast të ankthit. Ankthi nuk ka nevojë për rekomandime. Shumë njerëz nuk dinë se si ta përshkruajnë atë gjendje që ndodhet trupi i tyre në ato çaste kur kalojnë një ankth. Dhe kuptimi shkencor se si aktivizohet dhe mirëmbahet në trupin ton, me siguri të gjithë mund të identifikohen me përvojën, me shtrëngim në gjoks, takikardin, nyje në stomak, ndjenjë humbjes kontrollit dhe me sigurinë se nuk mund të bëjnë dot asgjë por ta lënë atë ta pushtoj duke mos u lënë mundësi të tjerëve që janë rrotull të tregojnë se ata ndodhen keq ato momente me besimin se ata nuk kanë për ta besuar për këto që po heqaj atë çast. Sidoqoftë, menaxhimi i stresit në çast që ndodh nuk do të thotë që ne e kemi shëruar atë. Kjo ndodh sepse në rrënjët e ankthit kronik shpesh gjenden konflikte mendore të pazgjidhura, modele negative të mendimit dhe mënyra jo funksionale të të parit të botës, por duhet punuar në thellësi dhe për të parë se çfarë e shkakton atë në afatgjatësi. Po si ta zvoglojmë intensitetin e stresit në çast? Unë do të përshkruaj tre mënyra të thjeshta që ju mund t'i praktikoni kudo. Frymarrja diafragmatike. Kjo është një mënyrë e thjeshtë e cila bën ekuilibrimin e oksigjenit në trupin ton në çaste që ne ndodhemi në një krizë ankthi. Për të marrë më shumë njohuri, mund të ndiqni dhe videot që un kam për ankthin brenda kanalit tim, ku flas akoma dhe më shumë se si mund të bëni frymarrjen diafragmatike. Por un po ja them në vija të shkurtra se ç'është diafragma. Diafragma është një muskul i cili ndan pjesën e kraharorit, pjesën e mushkrive, me pjesën e organeve të brendshme. Dhe kjo quhet diafragm. Kur ne marrim frym, pjesa që zgjerohet më shumë është pjesa e mushkrive, por gjithashtu, po të vini re, zgjerohet dhe pjesa e barkut, fryhet njëkohësisht. Dhe për të bërë frymarrjen diafragmatike, ju mund ta praktikoni shumë lehtë atë, duke vendosur njërën pëllëmb sipër gjoksit dhe tjetrën sipër barkut, qoftë të ulur në karikje apo edhe shtrirë, dhe duke filluar duke marrë frym me hund dhe duke fryr pjesën e barkut. Frymarrja bëhet për 3 apo 4 sekonda, qëndrojmë një çast dhe pastaj fillojmë ta shfrym këtë ajër duke patur dorën te barku dhe duke i dhënë mundësi që të ndjejmë që barku ynë po shfryhet dhe ajri po del jashtë. Sa më nga dalta bëjnë këtë frymarrje, aq më mirë është për ata njerëz të cilët po kalojnë një atak paniku apo ankthi, ose duan të qetësojnë veten e tyre. Është mënyra më mirë, edhe kur nuk kemi ankth, nëse duam të qetësojmë veten tonë nga një diçka e cila po na bezdis, është të bëjmë frymarrjen diafragmatike. Ja u këshillojmë të gjithëve, të gjitha moshave, dhe sepse nuk ka asnjë harxhim dhe mund të bëhet kudo, në autobus, në tren, në plazh, në koltuk, në shtëpi ku qëndroni, është shumë e lehtë për të praktikuar. Duke bërë frymarrjen diafragmatike, ne i japim një mundësi vetes tonë që të ulim ato gulçimet që kemi gjatë ankthit, gjithashtu të stabilizojmë dhe të neutralizojmë takikardin
e zemrës dhe të vi në parametra normal. Tjetra që dua të theksoj është shpërqëndrimi. Në çast që ne jemi duke përjetuar ankthin, çfarë do të mënyrë qoftë, ne fillojmë të eqim mendimet ose t'i drejtojmë mendimet në krahun tjetër, atje ku ne duam të shkojmë dhe të qetësojmë veten duke mos e patur mendjen te ky çast që po ndodh. Dhe në këtë rast ne mund të shpëtojmë, si thua, edhe jetën. Nuk është se po shpëtojmë jetën se po vdes. Nuk ndodh kjo, por ajo që ndjejmë ne gati për të patur një atak paniku, na ngarkon më shumë me intensitet dhe ndihemi duke filluar të bëjmë ato pyetjet: pse më ndodh mua, pse për herë tek unë, çfarë po ndodh, do vdes tani, do vdes pastaj, gjë që nuk mund të ndodh, por ngarkoheni aq shumë me këto mendime, me emocione dhe gulqime, dhe nuk mbusheni dot me frymë, sa nuk dini çfarë të bëni. Pra, shpërqendrimi i vëmendjes duhet bërë. Këto mendime, sa do të parëndësishme qofshin, ato kanë rëndësinë e tyre sepse na devijojnë mendimet tona në rrugë të tjera. Pavarësisht se ajo nuk ndodh me vetë dije të plot, por me nën vetë dije ato fillojnë të funksionojnë brenda nesh. Sidoqoftë në këto situata kur keni një celular në dorë, aty ka programe të cilat ju heqin vëmendjen duke menduar, duke bërë ushtrime të ndryshme për vëmendjen, por mund të mos e keni celularin me vete se nuk është e thënë, ju mund të filloni të numëroni makinat e kuqe. Mund të filloni të numëroni se sa njerëz janë me palto gri, sa janë me bluza të bardha, sa janë me kapele ose me syze. Një ushtrim tjetër i thjeshtë mund të jetë nga numri 100 të filloni të zbrisni nga 7. Në që kuptim? 100, 93, 86, e kështu duke ullur dal nga dal. Kur arrini të shifra 0, mund të filloni prapë nga e para. E kështu me radhë. Pra, duhen bërë ushtrime për tërheqjen e vëmendjes. Shembulli të shpërqendrimit mund të jetë dhe një telefonat që i bëjmë një shoku duke e pyetur për diçka, për gjë që nuk ka shumë rëndësi, por ne fillojmë të çojmë mendimet diku tjetër dhe më jo t'i mbajmë aty që ne po vuajmë. Por kjo do një farë guximi, do kthjellësi ato momente kur ndodh që ne të devijojmë mendjen tonë diku tjetër. Është e rëndësishme që ju të mbani mendjen tuaj të fokusuar diku tjetër. Është e rëndësishme në qoftë se ju e bëni 5 apo 10 minuta dhe do ta shikoni se gjërat kanë filluar të ndryshojnë dhe nuk jeni më të fiksuar drejt asaj situate që kishit pare se të fillonte ky ankth që ju ka zaptuar. Këtë mund ta bëni kudo dhe shpesh nëse e ndjeni të nevojshme. Nuk keni për të pasur asgjë negative nga kjo. Ushtrimet fizike. Ku ne jemi në ankth, është një metodë e shkëlqyer që ne të merremi me ushtrime fizike. Sepse muskujt tanë janë të tendosur aq shumë sa nuk mund të kryejnë veprime dhe kemi frikë të lëvizim nga vendi ku jemi, nga frika e vdekjes se diçka do të na ndodhë, diçka e keqe do të na ndodhë. Pra, gjithë ky tension muskulor na bën të mos lëvizim. Dhe tendenca e muskujve është ajo që ne kemi thënë shpesh në videot tona, që trupi gjendet në atë fazën që thonë vrapo ose qëndro. Këtu duhet patur kujdes. Çfarë duhet të bëjmë në këtë situatë? Po për shkak të kohëve në të cilat ne jetojmë, ankthi ynë nuk krijohet nga rreziqe fizike, siç kanë patur paraardhësit tanë, por ajo aktivizohet nga shkaqe njohëse. Ai mund të mbetet i aktivizuar për një kohë të gjatë, veçanërisht nëse mendimi ynë mbetet i koordinuar me mendimet negative. Ankthi i gjatë mund të çojë në tendosje të muskujve dhe kjo na vështirëson jetën tonë
të përditshme. Gjithashtu, ushtrimet fizike ndikojnë pozitivisht për relaksimin e gjithë sistemit ton muskulor, por edhe ati trunor, sepse në qast që bëhet ushtrime fizike, fillojnë të prodhojnë disa hormonet i caktuara në trupin ton që quen endrofina, që janë shumë të rëndësishme. Gjithashtu, endrofinat janë hormone të prodhuara nga gjendret e hipofizës së trupit. Sigurisht, këto që ju thash janë teknika të thjeshta që ju mundi bëni vetë, por në qofë se ju e shikoni që ky ankth vazhdon për një kohë të gjatë, është e padiskutueshme që duhet të shkoni më një herë te specialisti shëndetit mendor, por një metodë tjetër që unë do të flas në një video tjetër, është që ju të qetësoni veten tuaj me anë të meditimit. Kjo është një metodë e shkëlqyer, por gjithsesi mos tarojmë dhe këto që u thash pak më lart. Ato kontribuojnë në qetësinë e trupit ton, në humorin ton dhe në gjendjen e mirë që ne duhet të kemi, dhe duke ulur nivellet e larta të adrenalinës, gjë që shkaktojnë stres tek ne. Pra, duhet të kemi parasysh se nuk janë vetëm ushtrimet fizike ato që na qetësojnë, por janë dhe mendimet pozitive që ne mendojmë për trupin tonë. Prandaj, e qeshura, shëtitjet në diell, kryerja e marrëdhënieve seksuale e gjithë këto të tjera sjellin prodhimin sa më shumë të endrofinave në trupin tonë. Sigurisht, këto që ju thash janë teknika të thjeshta që ju mundi bëni vetë, por në qoftë se ju e shikoni që ky ankth vazhdon për një kohë të gjatë, është e padiskutueshme që duhet të shkoni më një herë te specialisti shëndetit mendor, por një metodë tjetër që unë do të flasë në një video tjetër, është që ju të qetësoni veten tuaj me anë të meditimit. Kjo është një metodë e shkëlqyer, por gjithsesi, mos tarojmë dhe këto që u thash pak më lartë. Miq, këto doja të thosha në këtë video, unë ju falenderoj për vëmendjen, dhe nëse u pëlqeu, mund t'ja kaloni dhe miqve të tjerë këtë video, por mos harroni asnjëherë që të bëni subscribe në kanalin ton për të marrë videot e reja që unë hedh këtu herë pas here. Dhe deri në videon tjetër, mirë takofshim.